Bashkia e Durrësit me anën e një njoftimi zyrtar ka bërë me dije se ditën e nesërme, Inspektorati i Mbrojtjes së Territorit dhe Forcat Gjenierë të Ushtrisë, Ministria e Mbrojtjes Tiranë, kanë planifikuar plasjen me shpërthim të kontrolluar të kafazit ashensorit të pallatit nëntëkatësh në lagjen numër 5, rruga Hysen Mishketa. Në këto kushte, bizneset dhe banorët e pallateve përreth, në datën 24 nëntor nga ora 10 deri në 17, duhet të marrin masa për të lënë të hapura dyert dhe dritaret. Këto ulin në tokë pajisjet elektronike dhe çdo pajisje tjetër që e shikojnë të arsyeshme, si dhe të largohen nga banesat dhe bizneset e tyre.